الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل عملنا كلها صالحة وبوجهك خالصة. Allahum dhul gjelale falenderojmë, ata e madhrojmë prej ti, ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavat, salam, paqa, mëshira Allahut, qofë bi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, bi familjen e ti të pastër, bi shokët e ti besnik, dhe bi të gjithë ata të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam deri ditën e kiametit. Për lezër të ndëruar, në sot me lejen e Allahut, do të flasim për një shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i përgëzuar me xhenet. O vëllezër të nderuar, Allahu na ka treguar rrugën e xhenetit, mirëpo ata burra para nesh të cilët ishin e ndoqën rrugën dhe i përgëzoi pejgamberi Allahut prej duke qenë gjallë ata në xhenet. Dhe njëri prej tyre ishte Ebu Ubejde Amir ibn Jarrah. Domethënë Ebu Ubejde, një shok i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që e përgëzoj pejgamberi Allahut përderi sa jo është gjallë, sa jo është prej banorve të gjennetit. Dhe qëfar lumëturie, qëfar knatsie, dhe qëfar dëshira e flakt për të taku Allahun pasi që e din ti se je prej banorve të gjennetit. U lezër të ndëruar, dikush që pret dhe një shpërblim, ose ti thunë dikush se ti ke fitu lota, me gjithë se lota është haram, para mendoni se zënë gjumë njëri unë. Bile që të regojnë atë si shaka, thëtë doktori që i bjetë fikë për i thëtë t'jabë gjisët e parës, ju e dini ma mirë këtë. Si dhe qoftë të vlezër të ndëruar, njeri kur pretë një send, se do të merë një shpërblim të math, është një gëzim shumë i math, nuk e zenë gjumë njeri. Dhe njëherë të shkysh pushim shpiti, dhe lodhësh rrugës, mirë po di shof tjerët, edhe gjumi nuk gjenë, deri sa të vijë nesëm një ekshu. Para me ndo, të shkysh dhe të takosh për nga mirin Allahut, të takosh sahabët, të takosh Allahun dhul gjelal, dhe të shohin banorët e gjennetit, zotin e tyre, pa asë një far pengese. Subhanallah, këshu dhe jetonin ata, dhe shpirtrat e atinë në ahiret, dhe trupi i tyre në dënjo. Vëllezër të ndëruar. Po pse i sjellim këta shembuj këtyre burrave që të na tregojnë dhe të jenë mësim për ne? Se jo vetëm pejgamberët shkojnë në xhenet, jo vetëm pejgamberët e adhurojnë Allahun, jo vetëm pejgamberët janë njerëz të mirë, po edhe shokët e tij janë njerëzët e mirë, zgjoth Allahu dhul xhelal, dhe ja si shkon pejgamberi Allahun në xhenet, edhe ti mund të shkosh, edhe shokët e tij kanë shkuar kështu me radhë. Rruga për në xhenet është e lehtë për atë i cili dëshiron të shkon në xhenet. Ai i cili dëshiron që të mbetet dënjo dhe të vrapon pi dënjos dhe të zapton dënjon, merr pisaj sa e kanë nësibin, dhe nëse harron ahiretin, atëherë ka humbë nga vetë vetiu, dhe më thonë nga dëshira e ti e ka humbë ahiretin. Shqoni o vlezër të ndëruar, do të bimë disa shembuj të jetës së ti, me gjithë se ne nuk mund të flasim çdo detaj të jetës së ti, mirë po disa sende që shpresojmë se mas shumë ti mund të marim dobi nga i. Lindi Ebu Ubejdja radiallahu anhu, lindi 17 vjetë mas vitit e elefantave, që do të thotë se jo, që do të thonë se kur ka lind 17 vjet mas lindjes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, se vitin e elefantave lindi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që është i më i ri se pejgamberi Allahut, ke 17 vjet. Pastaj e pranon Islamin prej të parëve të sahabëve. E pranon nga Ebu Bekri radiallahu anhu. Dhe nëse shiqoni vëllezër të nderuar, shumica atyre të parëve që e pranuan Islamin janë prej Ebu Bekrit. Shumica prej Ebu Bekrit. Pastaj banorët e Medinës, shumica e pranojnë Islamin nga dora, dhe më thonë, si rezultat i davës dhe thirjes i Musab ibn Umejrit. Pejgamberi Allahut i cili i vin vahji, mas shumë të e pranojnë njerëzit Islamin nga që tërkush prej shokve pejgamberit. Që do të thotë kjo vëllezër të ndëruar, sa i shok që e ka kuptu hakun, edhe e ka kuptu këtë Islam, dhe e ka kuptu se Islami është rruga e shpëtimit të ti ditën e kiametit, dinjo dhe në ahiret, a i ka punu që dhe të tjere të shpëtan. Dhe kanë fliju o vëllezër të ndëruar, sikur që kemi folë për Musab ibn Umejrin, edhe kështu me radhë për sahabët tjerë. Edhe kjo e pranoi Islamin, dhe më thonë si rezultat i thirrjes së Ebu Bekrit, radiallahu anhu. Pastaj o vëllezër të ndëruar, baba i tij nuk e pranoi, në fakt nuk e mrini pejgamberin e Allahut si pejgamber. E ka taku Muhammedin alayhiselam më herët, mirë po se ka ditë se do të bëhet pejgamber dhe nuk ka ditë për Islamin, nona e tij jeton më vonë dhe ajo bëhet muslimane. Kjo sa i përket domethën familjes së tij. Sa i përket karakterit dhe sjelljes,
thonë sahabët se i përngjante Ebu Bekrit, qoftë në fizionomin e ti, i përngjante, dhe qoftë në karakterin dhe sjelljen e ti. Shka kishte të ngjajshme? Ebu Bekri, kur folëm për Ebu Bekri një herë ma herët, kemi thonë ishte i hollë dhe i gjatë, dhe ishte, dhe më thonë, fytyrë bardhë, përveç se, dhe më thonë, edhe trimi i guximshëm, edhe ki sahabi, pastaj i kishte di dhëmbët e para të thimë dhe dhe të tregëm se shka ndodhi me dhëmbët e para të Ebu Ubejdes radiallahu anhum. Dhe më thonë, ishte njëri plus, dhe më thonë, në karakterin e ti, cilësoheshte me një karakter zemërgjer dhe i mëshirëshëm dhe njerëzit. Edhe në luftë, kur lufton të dëshiron të që njerëzit të thirë në islam dhe të shpëtojnë. Dhe më thonë, me gjithë se ishte kohë lufte, dhe më thonë, ka cafit është në ushtrit, a i priste deri në momentin e fundit. Ndoshta do të kthehet ushtria, ndoshta nuk do të bëhet luftë, ndoshta do të shpëtojnë, ndoshta njerëzit do të kthehen dhe ta kuptojnë realitetin e kështu me radhë. Dhe më thonë, ishte njeri që u adonte të mirën njerëzve dhe nuk dëshiron të që të mbisë ata. Pastaj u lezër të ndëruar njihej për devoçmërinë e tij dhe adhurimin se adhuronte Allahu me nafile tepër. Sa bonte nafile shumë, dhe më thonë, jo vetëm farzët që atë se brengoshin buaj, dhe më thonë, bonte nafile dhe ndihmonte shumë, dhe të bim shembuj nga jeta e tij. Omeri, radiallahu anhu, e donte shumë, nga se kishte të tregu për nga meri Allahot për vlerën e ti atëherë kure kishte përgëzu me gjennet. Dhe Omeri radiallahu anhu thonë të përderi sa është Ebu Ubejdja me një popull, nuk ka kushtë të jetë udheqës si asaj ushtrija apo ati vendit. Përderi sa Ebu Ubejdja është gjallë në mesin e tire. Pastaj o vlezër të ndëruar, për nga meri Allahot një ditë tha, të gjithë popujt kanë ka një njërit besushëm. Me gjithë se nuk do në thote se vetëm një njëri është i besushëm. Për shembul të me thonë, këtu krejt mund t'jendë besushëm këtu në gjami që ka kanarë që t'i vinë se është Allahot. Mirë për njoni mund t'jetë më besnik se gjithë tjerët. Sa të gjithë popujt kanë pas emin. Mirë po emin i këti umetit, njëri u besniku i këti popullit i umetit për nga merit a.s. është Ebu Ubejde el-Gjarrah. Do me thonë, kjo është më i besushmi se të gjithë të tjerët. Nuk do në thote se Ebu Bekri së është i besushëm, mirë po kjo dalohët me këtë. Do me thonë, kur dikush dalohët me diçka, atëherë të gjithë mund t'jenë të bardhë, mirë po njoni është më i bardhë se gjithë tjerit. Atëherë shka do në thote, se do me thonë, kjo është më i, do me thonë, a i besniku. Erdh një delikat fjalë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e tregoi atëherë kur erdh një delegacion prej Nejrani. Nejrani ishin një fis arab i cili jetonte në drejtim të Jemenit dhe ata ishin të krishterë. Dhe erdhën te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ta polemizojnë se Islami filloi të përhapet. Edhe erdh përderisa pejgamberi Allahut është në Medinë dhe kur erdhën ata i thanë Muhammedit a.s. në bjerë argumente që ti i dërguar i Allahot. Dhe prej të parëve që e pyetën, përderi sa ata të krishterë, e pyetën për krishterizmin fakt për Isën a.s. Dhe i zbresin për nga mirit sallallahu a.s. ajetet dhe thuhët se kanë zbrit në bise 80 ajete që flasin për polemikën me të krishterët në surën Ali Imran, kanë zbrit që atëherë kur kanë erë që kifisi Benu Nejran, dhe me thonë të për nga mirit Allahot. Dhe kur vinë edhe e pjesin për Isën a.s. Edhe atëherë i thunë Muhammedit a.s. Për deri sa, shka thu për Isën, thot, është njeri si kur të tjerët, i zgjedhur prej Allahut për nga merë, si kur që janë vlezret e ti më të hershëm për nga merë, dhe si kur që është Muhammedi a.s. Thanë si është për nga merë si të tjerët, si mundet të ati thush për Isën si kur të tjerët, për deri sa Isa ka linë në mënyrë dveçan për tjerëve, nuk o si tjerët. Nuk është ai njeri si tjerët, si është si tjerët, kur ai nuk ka bam, ka lind vetëm me nonë. A thuhet i qashtu? Thot po, ka lind vetëm prej nonës. Edhe shka, po tha si mundet atëherë tjetë si tjerët. Atëherë Allahu Dhulxhelal zbriti në Kur'an, inne methele Isa indallahi ke methele Adem. Shembulli i Isës tek Allahu Dhulxhelal është si kur shembulli Ademit. Khalekahu min turab, Allahu e kryo Ademi në pa bapa, në pa nonë, prej dheu, pi balte. E Isën alisam si e krijoj vetëm prej nonë. Dhe u kri puna. Dhe Havën, gruën e Ademit alisam, e krijoj nga briri Ademit alisam. Ku e ka babën ajo? Ku e ka nonën? Dhe më thonë, pri kraj e krijoj. Dhe më thonë, kur donë Allahu ta krijon, diçka e krijon edhe është lehtë për Allah. Me gjithat o vlezër të ndëruar, dhe polemika o shumë e gjatë, dhe më thonë, që u bu me spengamerit dhe priftave të atyre, për deri sa erdhen në fund, nuk deshin që ta pranojnë fejën e Muhammedit sa i është pejgamber. Tha njerëz, besojmë s'na ke bindti neve.
Tha në qoftë se gjithë të argumentet, gjithë të ajetet, çdo pikë që lipet, worth përgjigja prej Allahut dhe Xhelal. Sa dhe prap nuk besonim, atëherë tha çka fëmen haxh që ai zbriti ajeti më në fund, tha, dhe ata të cilët të polemizojnë mas gjithë këtij argumenti dhe mas gjithë kësaj vërtetësie, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu, atëherë thuje ti atine. Ndua abnaena wa abnaakum wa nisaena wa nisaakum wa anfusena wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natullahi 'ala al-kadhibin. Sa ne qofse kjo është me të vërtet ju sini bind mbas gjithë këtyre argumenteve, sa do t'i thirrim fëmijët tonë, gratë tona, vetvetët tonë, familjet tona, edhe më në fund i lut diçëm durrët krejt. Thumo Zot që e ke kriju dinjon dhe neve dhe çka kanë ato, mallkoj dhe shkatroj gënjeshtarët. Në që fëse ju jeni në të vërtet dhe ju nuk e kini kuptu realitetin, dhe bëjmë duva, ju i besoni Zotit, anë ne i besim Zotit. Atëherë bashkarisht dhe lutëm i Allahut, o Allah, që ata që rejnë dhe gënjenë dhe që nuk e pranojnë hakun, ti shkatroj ata pindë një. Ata thanë këtë se bëjmë. Atëherë u frikunë. Se argumentet ishin shumë fuqishme, mirë për nuk e pranun pëse, si kur tishin sigur të ata në atbesimin e tire, se isha Isa a.s. është Zot, apo djali Zotit, atëherë du të këshim bua me gjithë guzim, mirë për, thënë ki, këtu është puna ndryshe, me u lutë për nga meri Allah, u shkatroami me të vërtet, lese shkatrosh dhe një dhe në heret, shka ndodhi, thënë në dërgonë, në qoni njeri më të besushëm, që të konsultohemi me të dhe të marim mësim për ti. Sa na çon, dhe tha pejgamberi Allahut, çdo popull ka një besnik, një njerëz shumë besueshëm, dhe njeriu shumë i besueshëm i umetit tim është Abu Ubejd al-Jarrah, do të thonë Abu Ubejdja, mirë një këtë dhe ai do t'ua mëson fen, nëse keni diçka do të konsultohuni me ta. Dhe shkoi do të thonë qëndroi me atë popull përderisa i thiri. Kjo tregon vlerën e këtij personi që pejgamberi Allahut e dalloi, do të thonë edhe prej të tjerëve prej sahabëve. Pastaj bën një hijret, u vlezër të ndëruar, bën një hijret për në Abisini me grupin e parë dhe u këthi atëherë kër e kupton se mushrikët e Mekës që kemi të regu këndodhi, ranë sjeqde, kër i ledzun disa jetet kuronin nga madhështia asaj dhe që u mahnitën me jetet e fundit të surës nëgjmë, ranë sjeqde, dhe kër ranë sjeqde shka ndodhi, kuptun musliman që këshin buo hijret në Abisini se Mekasit e kam pranu islamin. Mirë po kjo nuk ishte për pranim islami, kjo vetëm sejde që këshin rase së këshin mund t'i përballojnë mas këtin dëgjimit mrekullushëm këtine fjalve të Allahot mos bin sejde. Ta kur ranë sejde thanë kam pranu islamin. Kur erdhën Meke, i pasë gjithë mushrik, kur gjosë kështë ndryshu. Pastaj më nuk shkoj prap në Abisini që ndroj, dhe më thonë në Meke, deri sa bo një hijret për nga meri sallallahu aleyhi wasallam në Medine. Shkoj për nga meri Allahu të boni para Ebu Ubejdës hijret. Dhe më thonë para këti personi ka bo hijret dhe ka shku për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Dhe kur erdhë Ebu Ubejdja në Medine e priti për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, ishte buri mirë, vëllezër të ndëruar. Buri madh, njeri me vlera dhe me karakter. Dhe dul për nga meri Allahu dhe e pritën në rrugë. Ku zhvin pejgamberi del që ta pres një shok të di nga se kishte vlera. O vëllezër të nderuar, kishte nderi pejgamberit. Para mendo ku ta takosh Allahun dhul xhelal, sikur që thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, men ahabba liqa Allah, ahabba Allahu liqa'e. Kush dëshiron që ta takon Allahun, Allahu dëshiron ta takon atë. O vëllezër të nderuar, kshu ishin burrat e mirë që para mendo kur të vdes ai ta presë takimin me Allahun. Çfarë emocione dhe çfarë ndjenja takon një njeri që e don ndënjo, po çfarë vlere apo çfarë ndjenja ka njeriu para mendot ta takon Allahun dhe ajo është i kënaqur me të. Dhe çka ndodhi? E priti pejgamberi Allahu dhe e vëllëzroi me një të madh prej ensarve, një prej udhëhecësve, domethënë të fisit Eus nga ensarët. Pastaj mor pjesë në të gjitha luftrat. S'kishte luftë që u bën në kohën e pejgamberit Allahut derisa vdiç. Dhe më thonë pjestar i të gjitha luftrave, subhanallah. Dikush, vetëm që kumpira që ranë me një luft, dikon të atje, ose ka qilë dhe një rafë dhe buhet komandant me njëherë. Dikush hitës ka shku, veç ka shku i ka vesh teshat një dit, ka dalë fotografie dhe mërë krenaria shumë e madhe. Subhanallah i ladhim, murë gjithë në gjitha luftat. Para me ndohë vlezër të ndërruar, ki njëri me ka zhvlera që ishte në sirën e sahabëve dhe të tjerve. Ki person, sa ishte rritë mendja për deri sa ishte ka zhburimat? Si zakonisht o vlezër të ndërruar, njëriut kur arim pas dhe pushtet dhe njërzit e vlerësojnë pas
pastaj ai buot me ngjemat me një herë, s'e ne prekish, s'e folish me atë. S'e takosh, ti mshël dirët ka rojtar, ku ta diun çka security aty që s'e ne afrosh aty. Vëllezër të nderuar, ishte njëri modest dhe njëri I thjesht. Pas shiqet çka ndodhi me të në luftën e Bedrit, pastaj do të flasim për modestinë e tij. Në luftën e Bedrit fillon lufta dhe kjo është pjesëtar në atë luftë. Se s'ka luftë që s'ka marr pjesë. Dhe një njeri e kërkon që ta mbys Ebu Ubejden dhe vrapon mas ati. Njerëzit të cilët dalin në luftë nuk don me ata të preket hiç dhe e kërkon atë dhe I shkon mas. Ebu Ubejdja nuk dëshiron që të takohet me ta. Përse, çka kështë ndodhë? A ishte prindi baba Ebu Ubejdes. Baba I tij ka ardhur në Bedër me një qëllim të vetëm që ta vret gjalin e tij në luftë. Dhe ki nuk dëshiron takohet. Ai vin ka ki dhe njerëzit normal me shpata luftojnë me të, ki nuk don ti mbishe të tjerët. Ai kërkon Ebu Ubejden dhe e sheh ku e qëllimi I tij dhe vrapon mas atij, derisa ta mri. Dhe momentin që ki e sheh se nuk ka ka të hik, dhe ai e sulmon për ta mbyt, atëherë e mbytën prindin e tij. Subhanallahu. Më thonë u vlezër të ndëruar, e mbytën prindin e vetë. Allahu I tha Nuhit alayhi salam, innehu lejse min ahlik, innehu amelun gajru salih. Për Nuhin, kër I tha o Zot, ti më kem premtu se të ambrojsh familjen time. Shka tha Allahu? Thaj nuk është pi familjes tonde. Nga saj nuk është njëri mirë. Njerëzit e mirë jonë pi familjes tonde. Që Allahu dhul gjelal të gjithë besimtarët I boni vlezër edhe I boni një familje. Dhe me thonë ki që edhe I ka lindë prej te jo nuk, ki nuk është pi familjes tonde. Pastaj o vlezër të ndëruar zbriti ajet kuranor që dëshmon se ki është prej besimtarve që Allahu e ka ngulitur imanin në zemrën e ti. Ajetet të cilet lexohen deri ditën e kiametit. Pastaj o vlezër të ndëruar në luftën e Uhudit. Pastaj në luftën e Uhudit. Në luftën e Uhudit ishte në krizë se muslimant, sikur që e dinin, do dhinë, më zgjasim shumë nga ajo luftë, që pejgamberi Allahut ra me një grobë dhe I thiu dhëmbët e para të tij. Pastaj duke dalë e sulmon një njeri, Abdullah ibn Qama ose Qumet, ki e sulmon pejgamberin Allahut dhe I bie me shpatën e tij në krahun e pejgamberit. Ktu I bie me shpatë. I bie fuqishëm, nuk mundi ta pres përderisa kishte pejgamberi Allahut pancirin. Mirpo nga shtypja e madhe, nga ramja e fuqishme, ju nxi, ju faktikisht I dhimbte pejgamberit Allahut krahu. Dhe vrapun sahabët dhe shpëtuan. Dhe ai tha këtë kje për Abdullah ibn Kumetit, tha Allahu ta erdh hakut. Kështu I tha pejgamberi sa sam çka ti personi. Dhe çka ndodhi me këtë që të kthehemi te Ebu Ubejdja dhe çka ndodhi me Ebu Ubejden në këtë rast kur e pa pejgamberin Allahut të tillë. Ki person o vlezër të ndëruar, unis me ushtrin, baroj lufta dhe fiton mushrikët, dhe unis me ushtrin në Mekë, dhe si jartë Allahu hakut që këti personi. Pas zbrit prej kodrave për të lishu në Mekë të posh, një cjap, nga cjapët, nga kopeja e dhemve dhe deleve ku I kollot në Mekësit, ju lëshu dhe I ra fuqishëm dhe I rëzoj nga kodra posh dhe umbit. Subhanallah. Pa mrinë shpinë e vetë, pa I pa fëmijët e ti, pa u gëzu dhe pa u lavdru, a din shka kom bo, unë I kom ra Muhammedit, edhe të tregon e njerëzve, Allahu dhul gjelal jam ur shpirtin këshu këti personi. Mirë po pejgamberi Allahut, kur kishte ranga se ishte I veshur, dhe më thonë edhe me kësull të hekurt, edhe me tesha të hekurt, këtu I kishte hi, dhe më thonë, në faqën e pejgamberit Allahut një cop hekri, dhe më thonë nga ajo që prazmat dhe më thonë të hekurit. Dhe ki qka boni, nuk donë të nxjerrë me dorë nga se durët e trasha dhe deshti që ta kap me dhëmbët e ti. Dhe kapi dhe I shtërngoj fort, dhe se I hoq dhe nuk mund të nxjerri, dhe pastaj I shtërngoj për së diti për deri sa thiu dhëmbin e ti. Dhe nxori, dhe më thonë atë copëzën e hekrit, prej faqës se pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pastaj e ndinë të krenari këtë vlezër të ndërruar. E kështë thi dhomin, sot në njeri pak me ju nxi dhomi, shkon me njëherë në vllak tjetër të zbardhe, sot këtë ndinë të krenari. Jo që u lavdrosht e të tjere, pastaj thushin sahabët, Wallahi, pasha Allahun, s'kemi pa njeri pa dhomë ka që bukur. Njeriu që ti the dhomi, si zakonisht shëmtohet, thët njeriu që u bua, a që bukur, me dhomin e thimë s'kishin pa. Ju shtu bukuria, u lezër të ndërë, jo të gjithë njerëz me unë gjandë, nisen, dhe nga transmitimi fizionomisë të ti thuet e kishte mjekrën e rallë. Jo shtë dëkuj, dhe me thonë mjekra e rallë, në gjandë dëkuj shpesha, mirë për thët ishte njeri shumë I bukur, kur flitet për këtë, mjekrën e rallë, dhomin e thimë, edhe ishte njeri shumë I bukur, subhanallah. Pastaj, nga modestia e ti,
njëri të cilën e vlerësonte, i vlerësoi pejgamberi Allahut e çoi një me një delegacion që të shkon të flet me njerëzit me dajallarët e tij. Nga e kishte nonën këy, e çoi me një grup sahabësh ta shkoni dhe bisedoni me atë popull, ndoshta e pranon Islamin. E çoi kët përderisa i ka dajallar, atje do të bisedon me ta dhe më mirë e njihin. Mirë po kur u nis dhe ki e dinte armicinë atij popullit, u ndal në një vend të bunareve dhe e qoj një njëri thë haj shkot e pengameri Allahut dhe thuj ata jonë popull arrogant si kur të na qojsh një grup tjetër shkim ma shumë edhe në kur të shkim të flasim me ta për Islam sa ta me në sulmu neve do të nëmbisin me njerë shkom 4-5 vetë shka do të bëjnë, ata të vrit vrasin jenë njerës arrogant po këshu kur të shofin se jemi shumë edhe nëse nuk e pranojnë bile nuk në sulmen që të vritemi edhe që unë lajmë faktikisht këtë ushtri herën e parë nuk e qanë dhe më thonë Ebu Ubejden për e qanë një njëri Amr ibn Asin Abdullah ibn Amr ibn As e qanë pejgamberi a.s. në këtë ushtri e qëtash kur të kërkom për forcim ki që të kijet ati njërës të cilët dhe të ashtojnë numrin në dihmës atëherë pejgamberi Allahut së dyti e qanë në komandën e Ebu Ubejdes që të shkon të ndihman Abdullah ibn Amr ibn Asit e kur shkon Ebu Ubejdja i thët pejgamberi Allahut dhe në mesin e tyre është Ebu Bekri dhe Omeri në komandën e kuj Ebu Ubejdës pejgamberi i qanë njerëzit më të mëdhej të vjetit u vlezër të ndëruar e gjithë kjo ndodhi i tregon të Gjibrili dhe emsonte Allahu Dhul Gjelal pejgamberin si të vepron dhe kur e dërgoj Ebu Ubejdën sa ti dëshkojsh atje që ti ndihmojsh vëllau tënd mos kjerë dhe një fesat apo mos i kanose dhe një rezik mirë po tha kujdes dhe mos u kundërshtoni i dha një mesazh dhe shkon Ebu Ubejdja dhe si zakonisht pejgamberi Allahut kur çonte te një delegacion dikon njëri prej atij ne ishte udhëheci dhe të tjerët i ndihmojnë atij sikur që tham pejgamberi Allahut ka preferuar dhe nuftim ku shkojnë tre vet njërin ta zgjedhin emir udhëheqës për ta lehtësuar çështjen për të vendosur sendet më mirë edhe shtash kush është komandanti kush do ta udhëheq punën kush do fole me ata Ebu Ubejdja i thot mua ka dërguar pejgamberi Allahut si udhëheqës. Tha jo, tha unë jam udhëheqës i këti misionit. Ti ke ardhë ndihmë për mu. Tha nuk është ashtu. Përderi sa gjithë sahabët tjerë, më të mdhejt dhe të pari që e kam pranu islamin njën me mu dhe i dërgoj, a i tha nuk e pranon Ebu Abdullah ibn Amr ibn Asi, nuk e pranon udhëheqësin e Ebu Ubejdës. Po tha pejgamberi Allahut shka ka thonë? Tha pejgamberi Allahut ka thonë, mos u kundërshtoni. Masi ti thua ashtu, tha që ashtu bënja. Pastaj ai dul imam i fali ati dhe vazhdo në rrugën. Po vlezër të ndëruat, sa fesate mes njerëzve buhet ati a une? Dhe njëherë, a unë i kom kundrat më të mira, a ti i ke kundrat më të mira. Hinë fesati mes njërëve të i thue palet shka ka ndi njo. Janë zonë di vetë, si kur që e tregohet një rast që 13 vjetës kam folë, dhe më thonë di shokë shumë gusht, a i preku bishti deles në ujës e si preku, për asë një sështje. Edhe me gjithë se dhe njëherë, a i preku a si preku. Unë e pash, jo unë e pash i preku, jo të se janë refe, janë buo kahar, njërzit për polemika. Dhe mos u kundërshtoni, pse me u kundërshtu? Wala te nazau, Allahu Dhul Gjelal, thot asë se si mos u kundërshtoni. Fetef shelu, do të humbni, nëse ju kundërshtoni dhe armiconi, ju do të humbni gjithsesi. Dhe shka ndodhjo, vlezër të ndëruar, me këtë tje dërzoj, tha shtu, në qofë se qenë ka kështu puna, tha ti e krijetarë, s'ka problem, u dheqje puna, nuk prishpo. Për shka ndodhi? Përderi sa ishte Ebu Bekri, halife, aje zgjithte dhe këtu janë di karaktere o vëllezër të ndëruar. Karakteri e Ebu Bekrit është i butë dhe me butësi i zgjedh problemet. Omeri radiallahu anhu i pret me spatë. Mirë po, Omeri e pëlqen për komandant ushtrie Ebu Ubejden që e ka karakterin që i ngjan shumë të Ebu Bekrit. Subhanallah. Për hera e tjetëri që është pak ma i fuqishëm këshu, dhe një pak e pëlqenat më të butin. Dhe një hera e që është pak ma i but, thotë që nuk jom be pak ma i fort i daj punët qush, si Omeri radiallon. E kështu që tash Omeri radiallon pëlqen për udhëheqës Ebu Ubejden. Ebu Bekri, Khalid ibn Velidin. Me gjithë se në të shmëria e ti ishte ma i but, dhe më thonë se Omerit. Edhe shka ndodhi? Në kohën e Ebu Bekrit, Khalid ibn Velidi është komandanti suprem. I cili udhëheq ushtri. Pastaj çdo grup, domethënë ushtrisë ka nga një komandant tjetër. Dhe kur vdes Ebu Bekri, është një luftë e cila bëhet me Bizantin, një luftë e madhe. Dhe aty dihet si komandant suprem është Khalid ibn Velidi. Dhe Omer radiallahu anhu e merr pushtetin dhe atëherë shkruan një letër
Ebu Ubejdes dhe sahabe dhe thot, në një vend ku është Ebu Ubejdja nuk ka çka të bën udhëheqjes tjetër. Përderisa Ubejdja, Ebu Ubejde është në një mezhlis, thot ajo është udhëheqja atine. Pse u vlezër të ndëruar, kishte pan nga karakteri dhe sjellja e tij që do të tregojm edhe më vonë. Dhe e mor letrën e Ebu Ubejdja dhe nuk ja tregoi Khalid ibn Velidit përderisa ushtria ishte përgatitur. Dhe filloi lufta dhe përfundon dhe fiton muslimant udhëheqsin e Khalid ibn Velidit. Dhe tu u bo muhabet, i tregojnë Khalid ibn Velidit se prej që tash komandant suprem është Ebu Ubejdja, pse nuk e lëshove postin. Tha, une nuk di kur gjo. Dhe shkojte Ebu Ubejdja dhe tha, Allahu ta falt, kinë se ka bo ki dhe një gjinaft ma, tha, u lezër të ndërruaj. Allahu ti falt gjinaft, tha. Tha, sim lajt e unë të udheq, kur udheq si muslimonve ka thonë që ti ti jesh komandant. Subhanallah, sot luft bëhet. A ti dhe jesh aj, a une. A dhe shtisha tondin për une, ta shti unë temi. Dhe vritën njerëzit, për një vot, si t'ja qesin, po bile ka edhe likfidime në mesin e muslimonit, vrit një filonin, paguin me pare vrasës, vrit një që ta marë pushtetit. Subhanallah, vlezët të ndojnë. Ndryshon karakteret dhe ndryshon gjendja. Këthimin islam, ndryshon edhe, në më thonë, këthen Allahu Dhul Gjelal në krenari dhe në shpëtim. Dhe çka ndodhi pastaj? Çka ndodhi? Ebu Ubejdja i thot, Allahu ta falti, a dëshiron që unë ta prish gjithat mirë që e kishe organizuti, gjithat organizim të madh, unë e shtash dalë para tije. Tha, Allahu më falt mu dhe të falten e ti, ti donu dhe të bëj fesat dhe ta prish krejta ndër dhe krenari dhe gjithat pun që e kishe bëti, edhe ashtu o vlezër të ndëruar, ki ishte Ebu Ubejdja, pastaj mas kësaj ki u bo komandant suprem për deri sa, fatë edhe disa ndodhi, dhe më thonë, me... e qliroj edhe kutësin, ki përderi sa që komandant suprem, prej vendeve që u qlirun dhe prej, dhe me thonë, prej karakterit e Ebu Ubejdës, disa prej sahabëve, kur i pyeqin me cilën komand dëshiron që të jesh, të gjith e proferonin Ebu Ubejdën. Bile disa qërë të cilë ishin pak nervos, të di ushtrit që ndronin përbal njëna qëtërës. Ebu Ubejdëja qonë të delegacionet të shumëta, dhe çon të njerëz, ki filoni, ndoshta do të thënë ushtrit nuk bën. Pastaj çon të një tjetër, thot një karakter tjetër, një njerëz pak më të butë, hajde një njerëz pak më të fortë, hajde një njerëz pak më arrogant. E lloj-lloj delegacionesh që ndoshta ushtrit nuk do të vinë deri në ndeshjet luftës. Aq që ishte i kujdesshëm mos derdhë dhe gjaku njerëzve. Megjithëse ushtrit atë janë dhe përgatitja u bë maksimale, edhe nuk dëshironte që njerëzit të shkatërron. Subhanallahu, njerëz shumë i mençur dhe njerëz shumë i madh që nuk dëshironte të bëhet shkatërrime në mesin e njerëzve. Të gjithë e proferonin dhe me thonë që të jenë në komandën e ti. Pastaj o vlezër të ndëruar, Ebu Ubejdja ishte ai i cili e çliroi Kudsin. Dhe me thonë, sot ku është Xhamia Aksa dhe ku është Palestina, ku e kanë jehudit, dhe sot një informat për këtire, dhe me thonë që me Xhidi Aksaja që disa ditë dhe asë një lajmë nuk e jebë në dënjon, nuk punon, është e mbilur, nuk i lojnë jehudit falin pesko në mos, muslimant falin rrugë. Dhe atë e kam bua më të vetën dhe pas kësaj ata dëshirojnë që ta bëjnë dhe me thonë vendin faltorën e tyre, para disa jave, ishte dhe me thonë si lajmë se ata duhet tre herë një javët, dhe me thonë tre ditë një javët ta kje një jehudit, shtash për momentin muslimant s'kan kur gjonë ata. Pastaj o vlezër të ndëruar, kër u qliru Bejtul Maqdis, kër u qliru Mesxhidi Aksaja, Ebu Ubejdja ishte ai i cili e qliroi. Dhe udhëhecit, faktikisht ata të cilët i kishin qelsat e kështjellës, nga se çdo qytet kishte kështjellën e vet që rrethoheshte, dyshin që t'i hapin halifës së muslimanëve. Omerit, tha, ne duam t'i hapim qelsat atij komandantit, atij halifës. Nga se kanë gjuhë edhe jehudit të cilët tha Allahu në Kur'an, ya'rifunahu kema ya'rifuna ibnahum. Ata e njehin pejgamberin ashtu sikur që i njehin bijtë e tyre. I kanë ditë detajet e një pejgamberi që do vijë, pastaj Allahu tha për sahabët se për ta o shkruaj edhe në librat e tyre më të hershëm. Në më thonë, në librat e mahershëm o shkruje dhe për shokët e pejgamberit. Dhe këta e kanë ditë, ai që do ta çliron, do ta merr Kudsin, në më thonë, do ta sundon, ai do të jetë një burr që në teshat edhe për teshat e Omerit shkruante, teshat e tij i ka të arnume. Do të vinë kom, dhe më thonë, njëri tepër modest. Edhe çka ndodhi, o vëllezër të nderuar, erdhi Omeri radiallahu anhu. Dhe kur erdhi Omeri radiallahu anhu, të gjithë njerëzit që mlodhën, Ebu Ubejdja nuk dëshiron, nuk i kishte bërë gjithë këtë punë dhe gjithë këtë organizim që dale komandanti dhe gjithë njerëzit lavdrojnë edhe të rinë, dhe më thonë, si rinë me atë përshëndetjen. Nuk dinte ku është Ebu Ubejdja. Tha, ku është Ebu Ubejdja? Tha, prit ta gjojmë ku është.
edhe erdhë Ebu Ubejdja. Edini rastin që erdhë, me thonë e gjaloshi me cilin ishte Omeri, a i kështë të rendi ti në bideve. Me thonë modestia Omerit dhe modestia Ebu Ubejdjës. Sa ku është që këtu është? Edhe i pranoj qësë edhe tha njerëzve, shkoni qëtash ta unë shkoj me shokun tim. Sa ku shkoj me Omer? Sa dhe shkoj me safir këti Omer? Sko mu në shpik të, ti të kemi bua përgjedje si shamit dhe ti kije dhe një vend banim. Sa si kur shkojshim të këtë dikush qeter me safir? Sa ja, tha unë kom qetë vitet e ti. Dhe kur shkoj të shpia e Ubejdës, e gjithë njëri modest, s'kishte pas kohë të bënë pallate u vëllezërit e nderuar. Duke shëquar domethënë gjendjen e muslimanëve dhe si të ndryshon atë si të bën, si të jetojnë të tjerët rahat. Dhe Omer radiallahu anhu ulu kokën, tha të gjithëve na ka mashtruar dënjoja përveç ti. Omerin e ka mashtruar dënjoja subhanallahu dhe i mbushi sit. Pastaj u vëllezërit e nderuar. Omer radiallahu anhu i çoi një prej gjendëve të ri, i çoi 400 dinar të arit, i çon Ebu Ubejdës. Edhe i thot dëshkysht e Ebu Ubejdja dhe do t'japish 400 dinar. A i jeton të ma standardin e vetë dhe kishte dëshirë o vlezër të ndëruan të ketë një ushqim dhe një jetë dhe me thonë shumë të dobet. Nuk donë të që t'jeton luksus me gjithë se kishte a i se si jeton të mirë, po gjithë që kishte tepër dhe i kishte jashtë asaj që i rishin, për shembull thonë i rinë me një qësh parja se shfridzon që t'jape për atë zekjate, nuk kishte fare që jep të zekjate. Për shkak se ai nuk i linte parë te për të rrihen shtëpi që të vije një vjet edhe të jap depresje 5%. A që e shihte se është tepër dhe i rrin kot, atë jepte të gjitha. Omer radiallahu anhu e dinte se kush është ai. Dhe çon një djalosh të ri thot 9400 dinar dhe çoi Ebu Ubejdës. Dhe ja çoi. Dhe tha, nëse ke mundësi tha ta vëzhgoj çka do bën ai. Kjo është për djaloshin mësim të jetë. Edhe ja dha 400. Dhe e thiri ajë gjallin e vetë dhe tha, hes të kobir, sa shkot e filoni se ka gjengjen mirë, jepja 7, shkot e filoni, jepja 10, shkot e qetri 30, shkot e njoni ka nevojt bu në shpia, qetri ka nevojt këtu, qetri ka shumë fmi, thot subhanallah dhe thot gjalloshi, ja dha këshilla gjallit dhe unë ndëgjoj pas derës dhe të gjithë dinorët ja bu në hesapi dha kur gjos majti për vetë. Ne kina tha për të hongë dhe për të pinë, ne kina buo planin e jetës tonë, shka vinë te për tha leshkone sadaka, subhanallah. Dhe pas ta jo meri radiallahu në qka boni, i dha edhe 400 dinor tjera, dhe tha qoja kuj njërit prej sahave, Muadhi ibn Jabelit, tha qoja Muadhi ibn Jabelit, edhe Muadhi ibn Jabeli i thët gjaloshit gjalit ati, thët meri këta dhe qoj që ka që filoni, që ashtë deri sa mriti në fund, edhe i metë ndi. Edhe thët qoj, thët ka dalë o babë, thët se edhe ne thënë në duhet blejmë diçka, ja kujtoj disa sende, për thët herë majti blejmë që ata që ka duhet shka, dhe me thonë, pi 400 dinarve, di dinar, për të blej diçka se ju duhet shte në shpi, dhe me thonë të gjithë tjera të cilet mendonin, dhe me thonë, dhe thët, qka tha Omer radiallahu anhu, këta jon vlezër, njoni është vllau njoni tjetër. Megjithëse ata nuk janë vëllezër nga baba dhe nona, mirë po ajo është gjibiri i Xhebelit edhe kjo është, domethënë që Ebu Ubejd ibn Jarrah, domethënë prej tjetër kuj, prej tjetër babë. E kështu vëllezër të nderuar ishte karakteri i sahabëve. Kështu jetonin ata dhe Allahu Dhul Xhelal kur ata e praktikuan Islamin, i ngriti Allahu me Islam sikur që tha Omeri Allahut, Omer radiallahu anhu, kush Allahu me këtë fe i ngrit një popull dhe e nënshmon një tjetër. Nëse njerëzit largohen për fesë, do të jetojnë nënshmuar. Nëse ata kthehen fe, do të jenë krenar, do të jetojnë krenar. Dhe vdiç o vëllezër të nderuar, sikur vdiçën të gjithë. S'ka njerin që ndinjon që ka mbet, Allahu thot, dhe nuk i kemi thon kërkuj prej njerëzve për jetëshmëri. Këto do të vdesin. Kan vdekur ata dhe do të vdesim edhe ne, edhe ata që do të vim pas nesh. Po kur vdiç ishte, domethënë ishte në Sham, domethënë në Jordanin e Sodit. Dhe atje ka edhe varrin. Dhe duke qëndru me ushtrinë e tij atje, dhe më thonë si komandant suprem në kohën e Omerit radiallahu anhu, çka ndodhi, u paraqit kolera, një smundje ngjitse dhe jo shëruse për atë kohë. Dhe Omer radiallahu anhu, posa e kuptoj se çka ka ndodhë, i qënë një letër shpejt e shpejt dhe thot, Ebu Ubejdje, në kur të vijë letra im të ti, me njëherë, me gjithë atë që ta ka sjellë letrën të këmë thejmë Medine. Se më duhesh për një punë dhe nuk i tregon Omer radiallahu anhu për çfarë pune. Edhe Ubejdja i shkru një letër Omerit dhe i thëtë, o Omer, mos më detiro, pash Allahun mos më detiro me një gjë, mirë po, thëtë për shkak se pejgamberi Allahut,
ka thonë nëse në një vend përhapët një smundje ngjitse dhe njerëzit të cilët që në atë vend mos lëvizin prej ati. Përse u lezër të nësaj do të shkonin në Medinë dhe të shpërdane smundje ngjitse, dhe shkonin në Shama, atje dhe shpërdane të këshukit dhe të përhapët smundje. Po le bëjnë sabër dhe dhe më thonë le shpresojnë prej mëshirës e Allahu dhul gjelal. Tha unë dhe qëndroj ati ku qëndroj njerëzit e mi. Që ati ku më këqu të gjemë u dhjetje si atine, që ati tha unë dhe qëtoj. Sot u lezër të ndëruar, spitalet e njerëzve, ku shkojnë atje edhe kafshët së nishtish. Mirë po, ata në ditë kur smuan, ata i qënë Gjermani, ata i qënë Kamos, dhe më thonë, ata nuk shkojnë në ata spitalet, ku shkojnë popli vetë. Vëllezër të ndëruar, kjo çfarë dallimi dhe çfarë ngritje, dhe më thonë dhe çfarë zullumi, dhe më thonë udhëhecit, dhe më thonë për poplin e vetë. Kështu ndiheshin udhëhecit e asaj kohë të njëjtët rang, dhe më thonë dhe Allahu i ngriti ata. Pastaj u vëllezër të ndëruar, vdiq Ebu Ubejdja. Po Omeri radiallahu anhu, kur u, dhe më thonë, kur e mbytën me thikë dhe e plagosën rënd që pritë të vdekin, a i bëni që të zgjedhin, dhe më thonë, 7 vetë, 6 prej tyre kanë të drejtë të zgjedhin për khalife. Dhe tha si kur të kishte qenë Ebu Ubejdja gjallë, tha nuk kisha lonë mes këtine 6 vetëve që zgjidhin për khalife dhe kush. Tha unë e drejtë dhe të kështë zgjedhë filoni është khalife mas mi. U dhe që të ndërruar, ishte buri i madhë. Pastaj Aisha radiallahu anha e pyetën dikush pi tabiimve, than, a bënda të reguish njerëzit cilët ishin më dalum kohën e pejgamberit. Prej më të dalluarëve, tha Ebu Bekri, Omeri dhe Ebu Ubejdja. Po pse Ebu Ubejdja su bua khalife? Për shkak sa i vdiq para, dhe më thonë para Omerit radiallahu anha. Allahu alem, kryesorja kishte një burë shumë i madhë. Njëherë u vlezër të ndërruar dhe me që këtë e përfundojmë, ishte ishte Omeri radiallahu anhu për deri sa s'kishte vdekur me shokët e ti. Dhe u thatë sahabe në gjami të bua muhabet, thotë shka do të shpresonit ju? Çfarë ëndër kishi pas? Çka kishi dashju? Mirë është vëllezër të nderuar, njeriu të bën disa ideja, megjithëse doniherë i duken se s'e realizon, mirë po kur ta din se Allahu dhul xhelal i realizon dorën tonë. Thuaj Allahut më mundson ta bëj një xhami shumë të madhe. Allahu më mundson për shembull. Po si be unë do ta bëj? Ti në shtëpi thuaj unë se ne bëj të bëj një xhami shumë të madhe vet, unë vetëm unë. Ti kështu kur ta bësh hesap me matematikën tonë jo. Mirë po nëse ti e vendon qëllimin, wallahi, nëse ti je i sinqert në idenë tonë ta mundson Allahu. Dhe sahabët kishin momentin që pyeti Omeri më një herë secili nxori ata ideat e tij që çishën ndron të bënë dënë hajër të madh. Njoni tha Omer, ta kisha që këtë dhomë kurrim ne këtu, ta kisha të mbushet tha me altan, me ari. Dhe tha tu kisha shpërndamë, kisha lonë fukaran si për faqin e tokës. Kjo zemra e mirë, vëllezërtën. E ki njëri që nën stopë ndronë këshu, nëse i vinë këshu pasurin, sasit madhe, a je bon? Se ta njetën e ti ka ndrunë këtë mënirë. Dhe momentin që ti Allahu do t'ja realizon, a i ketë njerëzit, sikur që ndodhi, dhe më thonë në histori, kohën Omer ibn Abdulazizit, gjithë njerëzit të bunë pasanik. Kështu kur ndron besimtari dhe këtë ka ëndër, edhe realitet kur di vjet ja bën Allahu realitet, nëse ajo është sinqert. Dhe qetri thot, Omer ta kisha pas kodrën e Uhudit. Ta kisha pas un kodrën e Uhudit altan. A din çka kisha bue me atë? Sa hajrit mos kisha bue me, nuk kisha lënë njëri fukarat. Sa Omer radiallahu anhu, sa un e shpresoj kisha burra si Ebu Ubejdja. Burra si Ebu Ubejdja. Këta vlejnë më shumë se pasuria. Me këta tha, duke kisha bua hajër të madh njerëzimit. Dhe kisha udhëzu njerëzit në islam, cilët do të ndihmojshin për rrugt Allahut dhul xhelal. Për t'i udhëzu njerëzit në islam. Vëllezër të nderuar, burrat vlejnë më shumë se pasuria dhe burrat bojnë edhe pasuri. E lusim Allahut dhul xhelal, na bëj burrat sinqert se këtu që e lakë tokë të shkojë tek Allahu dhul xhelal, dhe ishte i përgëzuar në xhenet dhe ne Allahut na bëj banorë të xhenetit. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.